njëjtën detyrë të prokurorëve në prokurorinë e posaçme. Janë zotrinë Arben Dollapaj, Sandër Beci, Antoneta Sevdari, janë profesues të OBDAT, profesues të Euralius, gjithashtu dhe prokurorët e rinj të cilët janë pritet emërimit pranë këshillit të lartë të prokurorisë. Kjo rregullore ka qenë një sfidë në vete nga pikpamja teknike. Është një rregullore e cila, siç e thash, i hap rrugën procesit për zgjedhjes kandidatëve. Ne tashmë kemi 27 kandidatë për pozicionin pozicionet që Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka hapur në prokurorinë e posaçme. Ne kemi hapur 15 pozicione dhe kemi 27 kandidatë. Me miratimin e kësaj rregullore që i propozohet Këshillit sot, ne mund të sojmë fillimin e punës për vlerësimin e këtyre kandidatëve. Kjo rregullore, e cila siç thash është produkt i punës së këtij grupi të vogël dhe më tej i diskutimit në disa seanca maraton jo formale, kuptohemi, të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, shtrohet sot për diskutim. Ajo ka disa karakteristika që unë do t'i përmend shkurtimisht. Në radhë të parë, është një rregullore e cila ka pasur si objektiv të mos privilegjoj a priori apo të mos ndëshkoj a priori asnjë prej grupeve të prokurorëve të Republikës së Shqipërisë. Pra, pavarësisht se të shërbesh në prokurorinë e posaçme është një detyrë e cila kërkon disa aftësi të posaçme, siç e thotë edhe vetë emri i kësaj i këtij institucioni të rëndësishëm, është e rëndësishme që kandidatët kenë aftësi të shquara, të spikatura në hetim. Është e rëndësishme që ata të kenë aftësi të spikatura në përfaqësimin e çështjeve penale. Kenë aftësi në konfiskimin e aseteve të krimit. Janë gjitha këto karakteristika të punës një prokurori, cilat janë esenciale në punën në pritshmëri që kemi gjithë ne për prokurorinë e posaçme. Më tej akoma është esenciale që prokurorët që do të punojnë pranë prokurorisë posaçme të kenë një vendosmëri personale dhe karakteriale që të shquhet, të dallojnë nga të tjerët, si dhe një integritet posaçëm. Përreth të gjitha këtyre kritereve është ndërtuar kjo projekt rregullore që ne miratojmë sot. Ne kemi përpjekur të gjejmë mënyra, metoda praktike për të matur pikërisht këto aftësi të prokurorëve. Pra sa të aftë kanë qenë ata në të shkuarën dhe sa të aftë premtojnë të jenë përpasojnë në të ardhmen në hetimin e çështjeve. Po jo çdo lloj çështje, çështje të komplikuara, çështje të ndërlikuara që kanë brendit tyre aspekte të rëndësishme ekonomike, sepse i tillë është krimi ekonomik dhe korrupsioni, i tillë është edhe krimi organizuar i cili ka një dimension të qartë ekonomik. Pra prokurorët, kandidatët tani dhe prokurorët në të ardhmen që do punojnë pranë SPAK, do duhet i kenë të mishërojnë këto aftësi në të mirë të mundshme. Po kështu vendosmëria personale është vërtet një element i cili nuk mund të neglizhohet, është pa dyshim një element që do të bëjë diferencën në disë kësaj prokurorie të posaçme, të cilës ligji ja ka krijuar të gjitha premisat për të pasur produktivitet në punë në taj, tani shradha jonë që të gjemë njerëzit e të duhur për të plotësuar këtë institucion të rëndësishëm. Pra rreth këtyre kritereve vërtitet shndërtuar më sakt projekt rregulloria që sapo përmendëm. Nga pikpamja e procesit të vlerësimit të kandidaturave, ne kemi ndërtuar një strukturë ku çdo vendim është i Këshillit. Kështu jemi në linjë edhe me dëshirin që ka bërë gjykata kushtetuese në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Gjitha vendimet janë të Këshillit, por natyrisht duke qenë luminoze për vlerësimin e performancës së deri tani të kandidatëve, një punë e cilë do të konsistojë në shqyrtimin e qindra dosjeve. Po, është fjala për qindra dosje, duke llogaritur numrin e kandidatëve, kemi 27 syresh, të gjithë këta do të vënë në dispozicion të Këshillit punë të tyre më të mira, të cilat do të pastaj do shqyrtohen në detaj nga anëtarët e një komisioni të posaçëm, një komisioni posaçëm me 5 anëtarë. Ishte kjo zgjedhja e Këshillit dhe një zgjedhje që materializohet në këtë projekt rregullor. Ne mund të kishim zgjedhur të punonim për shqyrtimin paraprak të kandidaturave edhe përmes komisionit të përhershëm të krijes, i cili për duke pasur parasysh rregullimin krijojmë dhe pritshmëritë ka dhe publiku për rezultatet e punës tonë, vendosëm që të identifikojmë këtë procesi, pra procesit të vlerësimit të performancës të kandidatëve, një komision posaçëm me 5 anëtarë. Një komision i cili do ta sjellë vlerësimin deri në një fazë
të themi mesatare. Komisioni, për fundim të punës ti, do t'i propozoj këshillit kualifikim tre shkallë kandidat që si pas komisionit kanë kualifikim të lartë, kandidat që përsëri si pas komisionit kanë kualifikim të mesëm, ose të ullit. Natyrisht që komisioni do t'i duhet t'i arsyetoj, t'i justifikoj këto zgjedhje për para këshillit, i cili ka fjalën e fundit, dhe mund t'i ndryshoj propozimet e komisionit në lidhje me shkallët e vlerësimit për kandidatët. Pas kësaj, pasi këshilli vendos për shkallën e vlerësimit për secilin prej kandidatëve, sipas propozimit të komisionit, por edhe duke ndryshuar atë, çdo anëtar i këshillit do të ketë një hapësirë për pikëzimin e kandidatëve. Një kandidat që propozohet dhe që vendoset se ka kualifikim të lartë, çdo anëtar i këshillit do mund ta vlerësojë me një diapazon pikëzimi nga 8 deri në 10. Një kandidat i vlerësohet se ka kualifikim të mesëm, çdo anëtar i këshillit mund ta vlerësojë përsëri me një marsh vlerësimi nga 4 deri në 7. Dhe kandidatët që vlerësohen me kualifikim të ulët do të mund të vlerësohen përsëri me një marsh vlerësimi midis 1-shit edhe 3-shit. Pra në këtë mënyrë ne përpiqemi të pajtojmë nevojën për një punë në grup të vogël, një punë teknike, voluminozve, që do konsistoj, si që thash, në shqyrtimin e qindra dosjeve të kandidatëve, një punë që nuk mund bëhet në një format të madhë, plenar, me nevojën për t'i dhënë legitimitet absolut vendimeve tona për përzgjedhjen e kandidatëve. Kjo rregullore gjithashtu ka dhe parashikon edhe procedurën për përzgjedhjen e drejtuesit të SPAK, të prokurorisë së posaçme. Procedura parashikohet ndodh pasi të jenë zgjedhur anëtarët e SPAK, pasi të jenë zgjedhur prokurorët, midis tyre këshilli do të ftojë ata që kanë interes për pozicionin e drejtuesit që të shprehin interesin, dhe pastaj procedura parashikon një mënyrë të vlerësimit të kandidatëve, e cila kësaj radhe vërtitet rreth aftësive të tyre organizative dhe të komunikimit me publikun, pra disa specifika që kanë të përcaktohen nga specifikat e detyrat e drejtuesit të prokurorisë. Është një proces i cili gjithashtu parashikon edhe pranim dhe monitorimin e partnerëve të ndërkombëtar, cilët kanë qenë pranishëm edhe në hartimin e kësaj rregullore. Me siguri që i përmenda në fillim të fjalës time, por përfitoj në rasti me që erdhi fjala që t'i falenderoj edhe një herë për kontributin që kanë dhënë në hartimin e këtij dokumenti të rëndësishëm, këtij dokumenti që do të mundësoj këtë fill për zgjedhjet më të mirët ndër 27 kandidatë që tashmë kanë bërë të qartë interesin e tyre për të shërbyer në prokurorinë e posaçme. Këto çështje të gjitha kanë qenë objekt të diskutimit të këshillit në mbledhjet jo formale, janë disa çështje që kanë mbetur ende pesur për të trajtuar dhe për të diskutuar në këtë mbledhje. Unë do t'ju falenderoj ju për vëmendjen që treguat sot për këtë çështje. Ndjem të nevojshme që të ndani me ju disa shpjegime paraprake në lidhje me përmbajtjen e kësaj rregullore. Natyrisht që nesër, bëni pakdurim deri nesër, gjitha diskutimet tona do t'i gjeni si gjithmonë në faqen e internetit të këshillit. Ju falenderoj, faleminderit edhe një herë dhe ju ftoj që të na lini të vijojmë me punën tonë. Faleminderit.